Kino Studio Shqipëria dje është ambienti më i ri që Gjergj Luca ka ngritur në Fish City në emër të dashuris për artin. I i aktorit të famë shumë drek Luca ka zjedur të shtoj biznesit të ti një kinema me dy sala me standartet e larta. Kino Studio Shqipëria dje do të shërbesi vendar këtimi ku gjdo di do të shfaqet një film shqiptar falas. Për urimi i këti investimi është bërë me filmin njerka të regjizorit të mirë njohur Leka Bungo. Kjo është një inisiative mrekullushme, në ratë parështë shumë shqiptare, pra dytë shumë artistike. Për Gjergj Lucën, inaugurimi i kinemas me filmin e Leka Bungos përbën një emocion të dyfisht. Leka Bungos është një artist që i përket të rjullës dhe momentit kur prindit e mi kanë që në sken. Të përëni në inaugurimin e kse erisie për Elbasanin ishin emrat e njohur të artit dhe kinematografisë shqiptare. Ishte një knaqësit marrë pjesë në premier në një filmit rritë të televizionit publik shqiptar, për e rëtë parë në këtë qendrë që shumë shpejt do tjetë një qendrë e vërtet kulturore. Kjo të regon për pasionin, seriositetin, shpirt malsin që ka. Kino Studio Shqipëria dje do tjetë një vend për artin, artistët dhe aktivitetet artistike.